Enes? Kuje marate? Katarin? Tia? Unë hepse? Falë parë, zodë nuk njofta. Hej, kur kom si pas na pa? Për një me, më stanin se kërkur s'mishre pos karanfilit. Që atje majnë. Kuje Enes? Që? Se edhe kom t'pjot këtu e. Po, he, qka një ba bërek, shë marë një kushë njerë dri? Fantastik është ta. I mira. Së mund është me marë me menë qëfar ushqimi banë. Vetë mrekulio, që është të gjunja, s'ke të shkat ushqimi të vinë. E, a moj me marë edhe unë diçka që shkom vetë si që na. Që që shkjo beqë të rekom, qka po ta? Qka po ta? Qka ka? Aj, ka qka s'ka. Për shambull, prej këtyne normaleve kena pleskavic, qyfte, hamburgera, prej këtyne me luka, gjela, ndryshme, supa, dolma. Ska lidhe, ska lidhe. Ne, për qka jo mune... Tjetërzan, po duke... Enes, lej këto muhabete, e ke pas mundësin që atër kënë dove pe zefit, nuk dasht, e tash veç ecim të ti. E, kur vinë mend, i kënë gjyresht e... Be, taje, pe, po. Që sa mirë, pete. Dhe, se, kështu, a di shka, harraj këto, kështu, e se, a ke për shambull karfjoll me sos lasagne? Gjysh? Për t'uja? Po, a di shysh, e se më të punu me këta t'hujë. Katarin beso këtë ushqimin e Balkanit, hispolat. Po thu, ka kërdit. A ke di shka prej kuzhinës franqese? Unë kam prej kuzhinës franqeze, po ata dush me paku me njera, po këpëta nuk banë veç shkru me kështu. Ufa! Ja, ufa, mës baj gare, hajde mo, u te pru. Nejse, ne, a ki mish blum? Po, kam. Eh, a di qysh, po në vyjt me një ven, kështu mish blum. Po? Një kil mish dvicit. Një kil mish dvicit. Një kil mish kljopës. Mhm. Edhe një kil mish kingjit, me një ven me mi blu, ashtu për i du. Që shkejt me ti përzinë një ven, kështu, parashmak sezonale. Tjetër nëjse? Këto i bën herë dy. Herë dy? Po. Herë dy. Krejt i ki këto a? Jo, një me veti, një me veti, një këto. Një me veti, një këto, herë dy. Edhe, val, krejt këto i shkruun. Enes, e ke te pru, u mushë e sape, o ka do me pëlcit. Këtu në e këtu nëna Terezë, nuk jo. Kryetari, t'lutna, t'lutna. Halo? Po, zoti kryetarë. Gjithmonë në gatishmëri, po. Po? Portal? Qfar portali? Po, ku? E nali. Ku bre kur si ju boni kjoj varles? Hej! Karajfir, së më boni interneti. Hap ma portalin. Cilin ato tatyne? Tatyne, hap ma bre. Prit, prit, që. Po? Të vje dhe në Itali, e s'por zotin kuj për interesan. Ue, skandaloze. Enes, Hadzhiazem, Kërsylli. Unë jam. E verifikuar. Nuk e ka provimin e jurisprudences. E pas kanë qitë. E di kush e ka bo? Kush? Fikria. A, Fikri, zotit vraft. Nuk për mui me besu se ke punu si avokat, pa e dhonë provimin e jurisprudences. Ti e skandalas, është turp. E, mërë, Karajfil,
A e dinti që unë avokaturën si zanat e qaj, po letrën se kam, formalitet. Voilà, bon apetit. Qashtu qysh e ke lyp? Pakasi, pakasi, shumëksi, shumëasi. Unë vesh përshoj për i bojgati këtu që kemi marrë me veti. Lebe Katarin, por zote, kushtan mishin, po do më prish jeta. E pse s'po shkon me donat prave, po shte thjesht. E pështon veten edhe Kosovën e pështon. Po shumë e thjesht. Po, a? Që, hisë pas ka shumë menja, pështë sa mirë për folë kolegë, e hajtë ku paracitet provimi, ka të zëmë? Qëre, e para, unë e ti nuk jena kolegë, Enes, Enesa, po. E dyta, shkon në shoqatën e avokatëve. Po? Ja u lypë numrin e logarisë. I pagon 1000 euro, me ato, shkon e jep provimin. Masi që të përfundon, po, provimin. Në atë letër, vjeni deponon aty, 10.000 euro tjera, për me të fut në listën e avokatve që me mujtë me punu. E mandej mund është të katëher me më thonë kolegë. 19.000 euro. Si kam mërë unë ato pare, nuk i kam. Ku, pavarësisht fakti që i kam mikt mirë kryetarin e partisë, kam më ndrydhë si morën. Ja, duna mi pjellë të pare. Ika. Që edhe këtu që mi marë me vete, ku shkoj mërë kjo? Hej! O e nësë, hes më rëbë paguj këto që i ki me veti mi marë? Lebe ku shpët anë atë mishë? Ma hanë te jam, the! O, pa, pa, kine nonës edhe së dasht mi besu. A, unë e kom faj. Le, le, se këthet. Po thua? Po, po ma mërë menja se këthet. Ajt, filoni e shtu. Ska ku shkon. Interesante ka ndodhur në Itali. Në Catanzaro të Kalabris në Itali, mbrëm ka ndodhur vjedhja më e madhe në historinë e këtij vendi. Dy persona të maskuar në orët e vona të mbrëmjes nga një dyqan ari kanë vjedhur diamante në vlerë mbi 4 milion euro. Në raportin e policisë thuhet se mënyra se si është kryer vjedhja bëhet fjalë për një vjedhje nga një grup i organizuar profesionalisht. Dhe si pas disa indikacioneve, thuhet se është fjalla për persona me priardje nga Balkani. Hajde me parë, zodi, kuj për intereson vjedhja? Shikojeni edhe prognozën e motit për ditën e nesërme. Kjo po më intereson. Hajde bre, zot, t'lutna, kam nevoj për shi. Në ndikimin e ciklonit që vije nga Perëndimi, në vendin ton janë të mundshme të rreshura shiu që me largimin e natës, së pari do t'i kaploj pjesët perëndimore të vendit e pastaj të rajonin e Kosovës. Oh, oh, oh. Bjerë o shi o padrejtësi, shi, shi, laga shi, kozët! Così, cara, così. Lieto, lieto. Salut. Bella. Oh, bella, bella. Ka e nonën zedhën, s'mujte me gjithë në vend ma publik më takua? E për e qyfte, më sëmë fëllë qyfte, vlavi jam, më sëmë bë paranojak. A ma ke putallin? A ma i me fushi për asoj. Po, po, mërë qysh jo, kjo nuk është shqiptarë, o budal. A po, bre, budalica jem? Si, signora. Si, signora. Kjo veç qao, din me thonë sina. Fëllë shlirë, ku e kom tallin? Që një milion e gjizë buta, në gjehe. I, jo, nuk ka nevoj, nuk ka nevoj. Bravo, sa. Qëzef, në ngu mu, që të cëllë është pak edhe bë një tërheqje taktike. Mësë dëkë shumë pari. Mësë me erë ti me Zefi. Zefi, nesër, via Kosovo. Kosovo? Po i shalo, po se më kanë me do pun pa kryu edhe... Qyfte bre, di qysh arke po në Kosovo. Era di qysh taknot shnetën. Qysh dush, shijem. Shijem. Ej, jo sonë tuo vështrime. Eko. Siamo felici. Si, signora. Oh! Ah, signore, tu.
Hajde. Gazuare! Karsel, që ki be, që ka pim shon, ka shumë ziles? Skandal, kuqi, skandal, kjo është skandaloze. Po normal që është skandaloze, që pim shon ziles është skandaloze. Uj, mërena ka hi, uj, do më namyt uj. Edhe ti si kryetari këshillit banesor, urgentisht dush me ndërmarë diçka. Po pik shiu, mërë, po hin shiu prej kulmit namyti. Qysh, uj po hin prej kulmit, a? Po dhe ato si uj varet e mirushës, pikat e ujt, nana, qysh ka e mbo, qëre? E qysh ka hinte te, kur ti banon ketë nonën tjetër? Katastrof, Bajram, katastrof. Prej se e bo kryetari këshillit banesor, veç për shkatrohet. Që, zotni ka një, tregon, që ku zotni ka një? Shoku ka një. Mirë, mirë dhe, shoku, e që. Që, po mu i me paraminu që atë ka gjithë ty gati në altë atje. Qa ki be ka një, qa fukëshqyrë be ka një, mas pari ka një, ti jeton për funi meje. Edhe, opa, qa lype ti në altë e vejush ka të femne me? Prej se e ka ndërtu shoku Tito këtë banes, gjithë shka u kanë regullë. Momentin që ti u bone kryetari këshillit banesor, shkatrim, veç për shkatrohet. Po normal, a ti për shka? Për arsye se Tita kur ka investu mas funi herë në të banesa, mo kërkur s'ka investu, heq. Me pas pos, kjo banes, një kryetar të ndershëm të këshillit, banesor. A i kishë mi grumbullu vetë paret edhe, une i kisha grumbullu vetë edhe i kisha riparu, gjitha damët i kisha riparu. Ti i kisha grumbullu, a? Këshirëm si njera? O pishpire ko, unë të një ty e mësë hargojnë, unë e dinë cila kuzhinë është që eshti, edhe mësë më shtisë të mësë nëzëni doti, mësë më... Masti, por zotën mësë nëzëni, mani bre, drejtë që e unë, mani, pritë që pak, pritë, gani, shuj bre, të lutëna, shuj. Pa fëndon. Bajram, që pak, e gjeta. Qëka gjeta, Karcel? Ta shtu quajtërën ide. Cara, dammi il telefono. Sì, signore. Ah, signore, sonte tu. Vai. Vai risposate. Io sono qualcosa di fare. Sì, signore. Vai, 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 vai. Gistat me kaimak. Oh, no, ma, ma, mu trancat. Oh, vai, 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 vai. O karavel, kur ma mirë se këna pas punë të lokal. Full lokal. Oh, janë fëri kësër, po do me kërësit. Ku mës me kërësit, i ke më shu sëndvishave të e për që s'po pëlcat. No, bre. Jo, fo, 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 qush kom vece. Qush se përra po më horë. O, përësëm që s'bu me lëviza. Qu, më rëshko se po djem me porë dhe përna i përzen mishterin. Qu, hajde. Alo. Lokali Kalabria me renome Urnani. Kusha? Cili Zef? Zef! Falë, qka pëtën? Qka? Ku je? Kalabri? Ej, mësë në bëti mu... falë, Kalabrit, Kalabris, koke! Hajde, falë ma shpej se kam full këto me klienta, qka pëtën? Mjera, une, kush ka orë në ditën me më dhonë mu propozim për punë? Hajtë veç kështu atin prikureshti se kom. Zef, qëfar propozimi ki për mu? O, Zef, ngo mirë që apë tëmë. Për të sotën herë duna me ta spjegu. Cëllën pjesë fjalis për kuptonë, nuk jëm e interesu me. A mërveshti? Qa? O, po ta. Marë më sëmë shtimërë me fliqë para klientave. O, djallë. E haron këtë numër. Do me thonë nuk egziston Kalabria, nuk egzistoj une. Tyt, tyt, tyt. Hajvan. Katarina, mos më mësh... A, kuqka një herë, kuqka. Lokalin të emë zënë më mashita. Haj se esheti qëtashtë. Esheti qëtashtë se nuk e një ti hale Zefin mirë. Qëtashtë të ndrejtë rakënë në ty. Kush hamonë në mërë vla bashtash. Studio Rock Sound, urdani. Kush? Zefi, ku je mërë Zef? Ku je mërë je hup krejt që sasin anina? Pa. Ka dal. Qka po të vynë? Po qysh dhe s'po kuptën, unë s'po fol italisht. Shko të adresa që t'kallzova, shko në ora 9.00. Po mirë dhe okej, po që ka me lypun atë? Besim, besëm besimi.
Kim ja po hajrin. Kur të më rrish të veni, thirëm telefonin dhe të kalzoj për çka është fjala. E, mos shko vetë. Mere dikon me veti. Kanë me morë me veti. Ato? Ja, va, Zef, nuk jam të kuptu kur gjoqë tash. Për një me. Po, okej, okay, okej, okay, okej, okay, në regull. 9-0-0 aty më ki. U bo, hajtë. Qka po lypë me to, se? S'po kuptoj. S'lemnohet tash. Alo. Hej, a je ti? Besimi jëm, qysh. Ngom se më duesh marrë nese me mu më një farveni, nora 9 me nxesit. Nuk s'ka nevoj shumë detaje, kryesore duesh marrë me mu më nora 9 me nxesit, se ka me të shpagu mirë. Okej, okay, hajt. Mare këshi, më su mërzit një që pa e keni e nesin hymje bre. Pa ko me regulohen e këtë pun, as më zbani dërë. Te po të cingronë, pasha zotin. Alo? Mirdita, më thani, është lapi tjegula që punon me tjegula? Por, noni, lapi tjegula është që shmimi ndimu? Po, me interesoj qmimi tjegulave? Varë piloj tjegulave, ki 1 euro për të sopë klasiken. 2 euro për të sopë, po kjo qenë ka falë. Qfar kualiteti keni ju? Jo, zotin, 2 euro, 1 euro. Zonjush, ju ndëgjova mjaft mirë, zonjush. 2 euro sopa, falënderit shumë, po u befasova kualitetin qfare e keni. Po, shiqoni, se unë nuk mundem të marrë vendim me njerë, me duhet të konsultohu me kryetarin e këshillit të banesës. Është një intelektual, një zotri par excellence. Plus veteran. Veteran! Është... Veteran, po pra, veteran, sepse kur ta thot një fjalë, ajo është e kryer. Ju falënderit shumë, falënderit dhe përshëndetni shumë drejtorin, për ndryshe mik u imi mirë, drejtorin e lapi tjegullave. Falënderit shumë, falënderit, miru pafshim. Farma një, ku nuna jame. Ku, karcet bravo të koftë. 2 euro copa, po kjo qenë ka falë mëre. 2 euro copa. Po. Po dhe atave që e thira unë, se për ndryshë a disa bojnë këto. E thira unë se e kom edhe mikë mirë këtë drejtorin e lapi tjegullave, e kom mikë mirë. Soj bre, më soj lopi, bese më shkëshë një raporzi, fërqë pali dhe fërqë skur femna, të thuj lopi. Lopi tjegulla. Lapi tjegulla. Po pra, ta dirë, e kom mikë mirë, se për ndryshë ta kështirë dhe tërgush, 2 fish, 3 fish, 4 fish ma shtrajt bojnë, për zotër. Do më thonë vishë ti që e thire, do më thonë të adha malira, po. He, mëre, po ti, kur e thira, se emni se të regova, su prezentove. Këshi, po e shosë që po keni dyshime në integritetin tim. Jo, bre, këshi, nuk ka dyshime këto. Po, ta dini mirë, se njerëzit vetëm kur ta ndëgjojnë zërin tim të butë, gjithë e din kush është Enesi. Gjithë manjofin zonin, dini ju. Po. Unë të mund të i pyet një pse? Ju s'po të veti hishë valonin. Që pse? Pse? Sepse unë jam tërë ditin e për TV dhe media tjera. A e din? Sepse unë përveç funksioneve që i kam, jam edhe analist, bre. Analist? I debate, va, po. Pra. Me forë palidhje. E, bre, nga bre, mosëm kesh këpëtë kur gjë karcil, po, adi ku është problemi. Ti edin qëfar kuj shiko, mone. Tash, unë du të me shku mi lyporet të ta. Është një farë gania. Po, gania. O, e gania e ko gjarëp një gjep e ko, do më shku me ko një gjakovës është. Aj, nuk je pare, di shfarë borgjë ma kopës, ma ka këthy që zdiso, ja ku më pas do një shishu tapë, kur s'ma ka pagu? Bajram, qërë, ti për detyre kemi me mbledh mu krejt ko shqit, edhe unë du t'ja muaj një fjalim, një prezentim të tjegullave. Qa si prezentimi kom jo muajt, që edhe tjegullat e shpajzit turshive kanë me ndru bre. Po a di qëfar apsi bindë se kam une bre, unë jam analist. I debateve. Allah bebe se, si e normalti. Në ke prëmë këtë në pikë të sabahit. Asë fja sunë se di, mas përshkaj në orda, së kam të një. Vala, be fatë mirë shpirtin fëtë kia, më prejtë për burë vëq pak. Tha më ardë që tu në qëtë kohë dhe me pritë që tu, se kamë në u shpagu, mërë vesh. Aha. Që po të një pashë që të një?
Zaf! Je ti? Hej! Po po, qëto jemi? Qëto tu prit, valo, jemi... Qëso? Pas mi pasat ja dy kungja me pushu, pak. Ull. Fal për veti mund, që nuk ull në kungja. Qka? Kon... kon pëshuin. Bankën? Anqe? Po, që e pri bankën pëshuin. Okej, okay. Po po, që e dhe Fatmir jo me mu, po. Po vlo! Se m'pjase, a je para bankës? Po, hinë më rana! Hinë më rana që a gjirë logarin që ma dërzove, që atu t'i këmë transferu paret. Po, pra, hinë më rana vlo meri paret. Alo, Mirdita. Më falni që po ju shqetësoj. A është Lopi Tjegulla? Sa është mi me qërimi ndë vre? Pasha, zodim. A në thëshin, nuk ka njerës të mirë në Kosovë. Qërë s'ka njerës të mirë, unë e këmë ditë zëjfi shpirë njeri është. Pa! Gëmë besem. Era e 200 pikës sekundë. Po vre, veç... Qështë ta prish me njerë, era 200? Do, mërë veç që shala nuk fëtë, që du të me vra, na i kanë për shtu pare. Këta, po është zonë të një, mësë fundo këtë kërë gjotë 200 pikës. Asun sanë zdi pëse, po, kësore mirë, mirë të unë është mirë. Qështë të i bënë telefonin, së përë? Qëpak, në shta është të zefi, në që e vallaj. Ej, o King, o zefja, mo boss. Po, po, po i mura, i mura. Shumë falinderit, ha? Ej, shumë falinderit, kur njetë këmë të arru. Po... Sa? Qysh? Qysh unë 1.000, e Fatmiri 4.000, ja? Ja, ja. Sa mi adhon Fatmiri të thedhe? 4.000, pa mi adhon Fatmiri, se e një vane. Ani dhe mirë, se së pëmanin 4.000, okej. Okay. Qka? Hajtë, që se o ka do me forë në ty, mërë. Hajde, Zef. Vëm. Nëse qëtu pare janë për me vrona i kanë. Adi me hjek. Kështu me shpije, me kakrejt, me ta shduk për atuj. Njeri ma të mirë, ma profesional, ma se on ty ben ke gjithë kënë. A nuk më për ata, e? A, ja, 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 ta të më rënë punë. Ja, ja, në rënë punë a krejt. Ja, ja, pak janë. Pak. Sa? Kryne e ki. Pre që ta shkruja atë, të kryne e ki zama. Po, kjes, ta o zama, po që ki. Që. Ej, e po është zote, qka të thame bo? Më thame me dha pare, që ti pare? Pare, pare, pare. Qebe që se po ti japë. Po, a muj me ti mu na i san, a tha na i san kështë që... Qebe, që, ha, zote madhë, shpirtin fëtë. Vam. Sa më pak që dim ti, qa që më mirë për ti. Hesëm. Sa më pak që dim, po faldes që ka të thame. Ej, telefonin Murama. Miste mi të dashur, kojshit të ndëruar, ju falenderit shumë që keni ardhë. Para se të filloj me demonstrimin e kësaj tjegule, me spjegimin. Për qërimide ka fjallën, qërimide. Po. Falënderit Bajram, e cila është e paraparë për tregun evropian, dua të tregoj se çka kemi duruar gjithë këto vite mbi supet dhe mbi kokat tona. Pra, si që dini, dhe do t'ju dëshmoj tani, këto tjegula nuk jenë më të vjetëra se 10 vjetë Bajram? Jo, më qarë 10 vjetë, më pak. Më pak. Edhe si që dini të gjithë pas grojës globale në vistët tona, sidomos në Kosovë, nuk ka shira shumë, ha? Dimrat, po dimri thuaj se pranverë. Hisko. Apo dielli nuk është shumë i fortë. As diell. Dhe dua t'ju tregoj, t'ua demonstroj çka i ka bëu ky mot pranveror kësaj tjegulle. Kaka. Uç. Gane, u çoj, u çoj. Llamo bo. U çoj. U çoj pra, u çoj. U çoj. Kaka. Si keks, ha? Si keks. E tash. Tash, miste mi, dua t'ju tregoj. Shikoni sa e lëmuar,
Shikoni sa e bukur. Me një fjalë pun amatore. Ogani, artistike. Artistike. Bregani. Artistike, Bregani. Artistike. Me një fjalë pun artistike. Pra, me bashkimin e forcave, me mendjen e ndritur kosovare dhe teknologjin gjermane. Falënderit. Pra, është e punuar me seriozitet të lartë. Faleminderit. Faleminderit, Bajram. Faleminderit. M'vjen keq që nuk i kam edhe materiale tjera, tua demonstraj, po vetëm shikoni. Kërë, kërë, kërë. Sko bre, shkaj bërë. Kani. Që, Bajram, një mom. Jo, stëjt, jo. Kape. Nge! Kakao, gane. Sko që kaj bërë, kur zho. Sko që kaj bërë. Tash, këshit e mi dashur. Ju gjithë e dini qëfar dimra po vinë, Kosovë. Qëfar shi, do më namyt shiu! Hispanolit, heq, hispanolit. Djeli fort. Pse duhet me marrë ta? Që pse? Ju mund të pytni pse? Kjo është cigare, e thatë, preke. Cigare? Preke, gani, preke. Preke, cigare, cigare. Preke një. Cigare. E thatë. Tash, me lejoni tua demonstraj. Pozicioni gjithë. Tarara! Preke! Kaka! Preke! Prekeni! Preke, preke, kështi! Apo e shini? Oh my god! E hap! Si kasht! Mirë, a mëj me folë? A e kryte e kartelë? Po, urnoni, urnoni. Hajde, urnoni, shoko, gati vesh të lutë me koni shkurt. Unë nuk e di qka është e mirë. Po, fakti që kushton 3 euro, do të me qëndë mira. Ty, që, gani aga? Kushtë aty që 3 euro, qmimi, ka morë këtë informati? O, drunat ja lusha, mosom dilni pipireni ditës të jemë diskutimi ke prezentimi, ato se në tjera flosmi ma vonë. Valla, këshit mireni, a? Unë të ja bojt gali juve që pjohin ujë mrena, mos më orë puna me ime me teshat zhyt, jesë kur në këfarjum, ju tash pëmbo një fjallë mua, a di shka? Ju kërkojnë djesë, shumë në solën, u krypun, a s'ka punë juve. Ajde, ditë në mirë, mundi me shku. Lera në solën, bre. Bajram, unë i paguj tjegullat edhe indrojmë. Nuk jetohet ma si në këfarjum. Gani, falemderit shumë për ti, ti di që kam respekt shumë malë për ty, e. Faleminderit, hajde, gani, faleminderit shumë. Hajde, për të mirë këshim. E mirë pafshum. Hecë marani, për të mirë pafshmi. Opa, o karcel, o karcel. Ebre karcel. Në falë këshi, për qëfar ma shtrimi po bëhet fjallë tu? Kush ja dha gani ju dezinformatën që tjegullat bëjt 3 euro? Nuk ka qenë dezinformat, kjo ka qenë informat. A, këshi, mu më falë. Më falë lutë nga po une nuk mëjmë i hikë të në punëve. Nuk ma lehen as profesioni, as integriteti, as funksioni. Që. Në një ollo, në ndë të shbajro me ty të qëtë një raki, edhe në në tëre, këshurëm si, më smaluti më hutin. Ten? Jo mutin, hutin më smaluj. Këshurë zemra jeme. Qeremitës kushtojnë as 3 euro, as 2 euro, për ti diso kushtojnë 1 euro. Ti të kështë morë 1 euro, i kështë fitu vëqë 50 cent. Tash, kër e morë mi 3 euro, dy t'i fitojnë a ka 1 euro. Apo do këtë është ma mirë. Këshi, më falë, qështë morë të vesh, jo? A, qështë morë të vesh, anë, a dhe këzëvarë. Po ti edhe në karësio se në luft, unë jëmë konë zbulim këndër zbulim. Qërë, këshi, i dashën, me thonë drejtën kështu. Ne më parti luftojmë për interesas personale, por edhe për interesin e publikut. Apo kupton? Vërtet. Po kësaj here, krejt kjo është bo për shkak një personi që ju nevojit ke një ndim enorme. Minimu që ati personi, apo? E mu nuk po më interesan qaj personi, mu më interesan veç fitimi jem personal sa derd. A u morën vesh? E, më ke kolë kërcela. Ku kushar prezentimit mirë ke bo. Ani, ti dhe ishte analizë. Kur doli me volë aty, mu do ke sëkur, pesha t'i kanë sëkur motin të e thonë. A dhe të përqë t'i qishë qeshën përqë aty të levizë. Po të një më zvukur u. Hajde, mëzivar.
Si o mire, si o frica, si o frica. Hajde bre mo. Hajde mo si fëmija, veç pa ankohësh. Ej, edhe qësha po tëmë, po të ka drejt që po porë dhe i kena full lokalin. Pasha krishtin të furri, me dy durte mija. Tra nove, no. Hajde bre, heç mo. Po ka dal bebir veç pak. Po bre. Po shë zotin që më kalzën që tha Zefi. Për nima, të ditën jëmë të të një e kovlo dhe magare kishë shupe. Besem, sa ma pak që dinë për që të farë pune, është ma mirë për ty, e ka me të arrujt kry. Me bo me të kalzu, që shosh kejt puna, duhet me të mytë, duhet me të vra. Qa i të full be palidhje, po është duhet, na e normal ti? E pare ta i moret, e? Ndë cupën tonë, e moret 1000 euro, i shtinë në gjepo, falimi në jere zepa. O kry, që aty o kry puna me ty? Tash, hajtë se i kamë në do punë. Hajtë, shko, ha, pia, rejtë atje. A ne i thu vetët bëtëq? Edhe në kam, besim. Në vetë në i kosh në i sen, fatë mirin, asë se ke po, asë ke një kur gjo për tonë. Kry. A be, mësë ma tesh posh familjen. O, Karanfil, ku je? Si je? Ku je, besim? Qa përën, Katarin, që shë? E, s'mun është me besu kush më ka thira. Kush? Ma pëthësh. Se, be, posh familjen, alo. Zefi. Zefi? Zefi! Nishe a dyshe? Nishe mërë. O, që do është? Para me numëre, pa paki do me ma ble lokalin. Aj! Kalabrin! Kalabrin! Po, gëti ka raj, fort mirë, dika sotu ja din s'ka e në parëve. Kushta që s'pja din s'ka e në parëve? Kushta që s'pja din s'ka e në parëve? Po, ti dhe the që tash s'pja din s'ka e në parëve? Unë thash, po, gëtë! Nuk po ja din s'ka e në parëve. A, po, get, e, qashtu, t'kolla, kjo veç ka dalim. Para më në dhe kur me bli, bashkë në kohën kur në pëm vlion për njerëse. Pjashre, se m'kallon men, po m'ja shita ti në Kalabrin. Nuk jo mirë njerëse, nuk jo mirë, po vjen me... I kom do rryma në balkë, po më janë me plasë. Që ka më rëgjë? Shko për tina, të në ditë në rëgjë të anku, po atë thash më rëshkom vete i shprazo. Shë për ta me bo me lëshu në i porë, për që apëshe sa njerë jo këtu mi përzem. Veç pak, atë barkit ka kapa? Re, që ka i ka bojnë më rëgjëto, mës ga bo me lëshu në e ta më në mush lëkali me mështëri? Që e pile po ka i pikzimit. Po ta zem, ne ki meritu vëz diqin. Edhe unë po ka. Men, po ju kuptoj juve që po kani, po une pëse po kaj? Jo isho... Jo, Karanfil, mosu më thuj që e kënë shuna jo pazok, si, që të qmendin krej. Ja pashan nonën jo, pashan nonën jo. Jo pashan nonën tonë e pas kënë shuna, që a ke honga, ke honga da i se ndjekësa? Re, jo. Hej, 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 amur! Kukët, Karanfil! Po në mërë së që e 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 që Jo, Karcel, jo, Karcel. Në ka hezë biznisi, mirë, more? Mërë kështë që. Mojnë men, aty ku jam unë është edhe fitimi. Karcel, mos më në rëfjallë, Karcel. Veç unë e të jena në biznis, nuk është personit rritë. E, mërë kështë që. Jo, fitimi, po më dojë, fitimi financiar. Beso, ta është të akova një shokë ma sa viteve, biznismen një malë, në Chicago, mi ki imi mirë. Më tha, Mr. Karcel, you're genius. Ajta ty e. Për mu. Po dy. Qështo, mi shumë? Karcel, kështo, qëto jam për ty, po. Qëto jam për mua. Po. Qëto kemi bre molen, qeremidat. Po, tjegullat. Për mi ndru. Po. Tri copa kemi ndru. 3 euro. Më falë. Po. Gania bre, ka një farë obligimi dhe e me një shishu të thartë kur s'ma ka pagu. A ti marrën e 30 centi barazo me to se mu s'pu mje pare. A, ma të lutën bajram, ma se nuk shkojmë o të ganiu. Le e parë zoda kishë gjarë për në kishë gjepet e qysh përgu. Ma, o, Karcel, lutën. Po nga mbre se këtu e më pare të mija me njerë si kun fitu, nuk ma ka kry obligimi ndaj me. Po shko më re lëpja vetë? Po jo se mu shtova ta që eshtin e me lëpë pare dhe për këshje s'mi jep. I shko mirë nash ati mi amor. Haj, dreqit, haj, haj se ishtë të jonë. Mi shdi shka, mos ishte për pak që përpore në të. Mos ishko mirë be, Karcel. Mi janë gjitë qeremidit e vjetra. Ma bëj ku ishi t'lutën, mas pa zotin, po t'i edhin qëfar morali ka mund e qëfar... Ja, mas, mas ta teproj, mas baj i gare. Ja. Sko kuptim, a? Ja, sko kuptim. Ishte knaci, gjithë mund të punojmë të bashko, mirë shumë,
Atere kuishi, unë po shkoj për inspektoj punimet lartë. Valla, dohet kartësëll se ta shetutje, Bajrami nuk ka përgjithsi për punë që shi krymë të. Ti e ke marrë për obligë me regullu. Kurmi ka me qenë i ri. Normal si i ri, se a kemi andru tri qerimide. Po. A je sigurt? Po, po, tri. Kartësëll, bre. Unë po menaj se biznisi njerë vjen ka dera. Po. Mu si shko mirë me janë gjitë vjetë edhe shtë trija. Ma be, kuishi i klute, ma, ti e di qëfar funksioni ka mund. Nuk ma lejon morali, etika. Profesion, integriteti, ma të lutëm, ma sa të projmë. Ika! Hajde, falem derit. Qe po të përsili? Ky e Nesto Mirikalo, ky kolë mëra për shemë oregane? Shumë jetë. Unë sens për shopri këturit. Sa kime pa o shoku gani? Kur miri i kanës? Komplet i glët e reja është. O, kejt, treja janë, dejnë të fundit janë dru. Pasha zote që ta është gurlet janë. Aeroplani me ra, aeroplani lëm ka mu bo, mojnë men. Bashë lëm bo. 100% bo të lëm po, unë kisha pas shef me po. Qësh u punu kurmi? Gane, as ki ti punë ma të meqma që ki me po nalt, hyp nalt qeremid ishe, qeremid e treja. Po bre, ti Bajram po, e që diqë me dishka, gjethaj kurmi me undru, Unë s'kum pa punëtor t'u hype, zbrit, po është nalë. He, më shoku gani, po që aty është puna, se janë punëtor profesionist, ata janë si ninjat. Nuk njëhen, kush nuk ishe? A unë i kum pa, 3-4 heri kum pa. Ti ki pa se ti ki punu zbulim kundër zbulim. E vërtet, vëta. A e puna është aty më s'mu pa, më s'mu njëmi eshte, ju me nga tranu krejt më halën gap. Ta, a pëj pik aso e kuj shikës mu? Jo, nuk pëj pik. Ty ja pët pik? As mu as një pik nuk pëm pik. Qka është, është. është, qka është kur mirë i është. Me gjithat, a shkojmë te treta dhe e këshyrmi pak. Kulmina? Kulmin. Po bërë shkojna... Oj. Lala po harran. Që? A ke pas me shku dikën? Ja. Qysh mërës ke pas me shku? Provim, a ke pas me shku? Provim jurisprudencës. U vënova. Këti hop të shogane. Jurisprudencës ta? A nuk është avokata? Po, mërë avokata është, po e ka doktoraturën e kësat. Bilëm e ka bashkë për që të punë e kësë, aspekti juridiki qeremidës. Opa, që kush është tash? Urna, kush je? A, ti e zafa? Gati ki, po mëre, për dy javë. Po, veç këna mi po, do fishek zjarët e Katarina dhe në regullje. O, të kryu, ne ki burë me garancë. Ne, po, u kry, legali është i yti. Po. Aha. Veç në gamë. Kur për ma kryin që të këstin e dytë? Dhe shpat jetën unë mërnu Me knu më dashën unë Yje me valsu Kjo jetër shumë e shkurt O për me qume hale Ma mirë me knu me zdo Ja me këtyna e vole Ka myti, gjyti, na krypi Shnia është i lartë